pejgamberi Isa, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të. Në kohrat e hershme, shumë e shumë vite më parë, thuaj se 2000 vite të shkuara, në qytetin e shenjtë e Jerusalemit, në një tempull të madh, jetonte një vajzë e re me emrin Merjeme. Merjemja ishte ndryshe nga vajzat e tjera të reja. Ajo jetonte në një tempull dhe nuk dilte shpesh jashtë, bënte shumë adhurim dhe leconte ajetet e Allahut. Por një ditë ndodhi diçka e habitshme. Erdhi një melek pranë saj. Ky melek ishte Gjebraili. Merjemja u tremb shumë kur e pa. Gjebraili tha: "Mos u tremb, Merjeme. Mua më dërgoi Allahu tek ti. Ti do të bëhesh me djalë." Merjemja tha: "Por si? Unë nuk jam e martuar. Si do të kem fëmijë?" Gjebraili tha: "Nëse dëshiron Allahu bëhet. Padyshim që nëse dëshiron Allahu bëhet çdo gjë." Edhe Merjemja e dinte këtë. A nuk e kishte krijuar Allahu Ademin jo vetëm pa nën, por edhe pa baba? Ndërsa fëmijën e Merjemës do ta krijonte vetëm pa baba. Po njerëzit çdo të thoshin vallë për këtë. Kaluan ditë dhe muaj. Merjemës ju rrit barku. Të gjithë e kuptuan se ishte shtatzën. Merjemja vajti në fshat prantezës së saj. Nuk i tregonte asgjë askujt dhe heshte vazhdimisht. Lindja u afrua, nisën dhimbjet. Merjemja u largua nga fshati dhe ul në një pemë hurme. Aty e lindi fëmijën e saj. Sa fëmijë i bukur ishte. Merjemja përqafoi dhe nisi të qaj. Si do të kthehej në fshat kështu? Kush e di që do mendoni njerëzit? Ndërkohë që po mendon të kështu dëgjoj një zë: "Mos u mërzit më, Merjemja. Ja, nxorëm një ujë për ty pranë teje dhe të ofruam hurma të freskëta nga pema e thatë. Eja, ha dhe pi, qofte hajrit kjo lindje." Merjemja piu nga uji dhe hëngri nga hurmat e freskëta. Mërzit që kishte në zemër ju zhduken që të gjitha. Foshnjën e quajtën Isa. Kur të rritej të gjithë do t'a quanin Isai, djali Merjemës. Kur Merjemja dhe Isai erdhën në fshat, njerëzit aty u habitën shumë. Më pas, nisën të zemërohen me Merjemen. Ase martua nuk je, si u bëre me fëmi. Merjemja heshte, sepse Allahu e kishte urdhëruar që të heshte. Por në vend të saj foli poshnja. A i tha: "Unë jam robi Allahut, a i më dërgoj një libër dhe më zgjolli pejgamber." Të gjithë u habitën shumë, vërtet shumë. Si mund të fliste kështu një foshnje? Kjo ishte një mrekulli. Foshnja Isa nuk foli më. Gjersa u rrit, ashtu si fëmijët të tjerë. Merjemja e mori atë dhe u nis drejt Egjiptit. Kur Isa ju rrit edhe pak, u vendose në një fshat të bukur të quajtur Nasira. Ai ishte një fëmijë shumë ndryshe. I pëlqente të sudiste bukuritë si përfaqës së tokës. Ai shihte çdo gjë, njësoj si që shihte fletet e një librit. Shihte lulet, fluturat, qiellin blu dhe pa dyshim yjet gjatë netëve. Kur Isa i mbushi moshën 30 vjeçar, Allahu i dha atij detyrën e pejgamberit dhe i dërgoi ungjillin. Ungjilli ishte libër i ri i shenjtë. Pejgamberi Isa u drejtua drejt njerëzve. "Më dëgjoni mua, unë jam i dërguar i Allahut. Ju ftoj që të adhuroni vetë se Allahun." Ata i than pejgamberit Isa: "Me që është kështu, atëherë na tregoni mrekulli.
pejgamberi Isa bëri një zog nga balta para të gjithëve dhe i tha, me urdhrin e Allahut flutura. Allahu i dha jetë ati zogu prej balte. Zogu dolin nga pëllëmbët e pejgamberit Isa dhe u largua. Të gjithë u habitën shumë, por shumica prej tyre nuk i besuan kësaj. I than, ti na bëre magji. Allahu i dha edhe mrekullitë të tjera Isait. Ata që kishin sëmundje të rënda, i shëroi me një prekje. U ktheu shikimin të verbërve. Kësaj here, të sëmurët që mërnin vesh mrekullitë të ti, u vunë radhë para portës e pejgamberit Isa. A i u angazhua me çdo njërin prej tyre. Por përsëri askush nuk i besoj si duhet pejgamberit Isa. Përveç 12 personave. Ata ishin dishepujt dhe ishin njerëz të mirë. Pejgamberi Isa dhe dishepujt shëtitën fshatrat, qytezat dhe qytetet e mëdha. A i ftoj njerëz i drejt mirësis dhe bukuris. A i tha, mos i shtypni të dobëtit, ushqeni të uriturit dhe mbroni të varfërit. Vetëm pak persona e dëgjuan, shumica nuk javun veshin. Për më tepër, hebrejnëve të pasur dhe klerikëve të moshuar të tyre nuk u pëlqenin as pak këto që të rregoheshin për të, dhe se mëroheshin shumë me pejgamberin Isa. Më së fundmi, u ankuan të mbreti për të, dhe i thanë, dënoje Isajnë. Shpikën një sër gënjeshtrash, mbreti i pamend dhe mizor u besoj fjaleve të tyre dhe i urdhëroj, gjejeni Isajnë nga nasira dhe vriteni. Mirë po pejgamberi Isa e mësoj këtë plan të radhëtar. Morën vendim me dishepujt që të mblidheshin fshehurazi. Mes tyre ishte një spion me emrin Jahuda. Jahuda u thoshte atyre, edhe unë jam prej jush. Në mundësinë e parë që ju dha, vrapoj dhe lajmëroj ushtarët. U tregoj se ku ishte pejgamberi Isa. Ushtarët vajtën ta kapnin pejgamberin Isa. Edhe Jahuda ishte pranë dishepujve. Por pejgamberi Isa ende nuk ishte ardhur. Në atë qast, ndodhi diçka e habitshme. Allahu e bëri fytyrën e Jahudas të ngjashme me të pejgamberit Isa. Ushtarët e kapën Jahudan sa po e panë. A i bërtiti duke thënë, unë jam Jahuda. Ushtarët thanë, po si, nuk i besuan ati. E morën Jahudan dhe e vranë. Po me pejgamberin Isa që ndodhi. Allahu e kishte marë pejgamberin Isa në qiell, në një botë krejt tjetër. Tashmë, askush nuk mund t'i bënde asgjë ati. Ja pra, kjo ishte historia pejgamberit Isa nga Nasira. Historia e vërtet e Isaj, djalit e Mërjemës, është kjo. A ishte pejgamber para pejgamberit tonë. Ne e duam shumë edhe atë, ashtu si të gjithë pejgamberët të tjerë. A ishte një ndërmësuesi të vyer, i zgjedhur nga mesi i njerëzve.